Kjo këngëtarja këtu ma kanë zirë jetën sot, kështu ju nxiet jeta gjithmonë për videoklipe ju në grup? Po, në të zbukuroj jetën, më zemra, shë sa e bukur jam. E daluat nga zëri? Duke e bërë komplimenta vetes, tani. Një e shfarë, kështu që unë, më desh t'i thosha atyre, një e kuptuat nga zëri se kështu? Po, nga zëri e kuptojnë, po kështu nga pamja s'besoj. Jo, vërtet, po kush është shmëndur që ta ka përmëndur? Po jo një pej që shmëndet zakonisht, po shmëndet për mirë të faktën. Mirë, po pun tjetër, s'keti përveç se të bësh videoklipe? Bëjtë shumë pun të tjera, përveç se gjirimit videoklipeve, duke përfshirë këto lajren e enve. Së përzishtë të kërë që e kote? Anxhela është në kërkim të një burri, pa? Duke i lënë shakat, kësh videoklipi i verës, që unë nuk kam gjirë për si vjetë, kam gjirë një para verës me Aurelin dhe pason kjo dhe pasaj në dimër, prapë. Mirë, ajo ishte në bashkëpunim të ftoja Aureli ty, kështu që pa. Besoj që kjo është pastaj produkti yt i sjellur nga ty për këtë sezon. Pa, pa. Shumë mirë, na tregoni një çfarë videoklipi. Të themi për këngën që është e Kledi Bajitit. Po pastaj do dilja kjo këngë. Po se kënga është e rëndësishme. Klipi sigurisht xhirohet nga Max Production. Jemi munduar ta sjellim një stil të vjetër, stil vintage. Shpresoj që publiku t'i pëlqejë dhe të bëjmë diçka ndryshe. Dgjoj, po pse Kledi Bajiti këngë? Sepse është një nga kompozitorët e mi të preferuar dhe e përshëndes shumë. Shiko, në imazhin tim Kledi Bajiti bën nga këto këngët kështu me dramë, me dashuri. Do pasoj edhe një e tillë, po Kledi nuk bën vetëm ashtu, bën edhe kështu. Mirë, po tekstin kush e ka shkruar? Filloreta Raçi, dhe ata e përshëndesim. A këndo pak një pasazh nga kënga me që se ke problem ti thonë që e këngëtare që... Më theja mi joti, më theja mi joti, e tash ju dorëzove asaj, ju dorëzove asaj, më theja mi joti. Mirë, Joni e gjeti të këtë që? Po. Dhe me thënë ti je modeli... Po, po, modeli të Joni, prej pakosh, po që mi fjallë... Më ka aktivizuar në eksperiencat të këndshme, sigurisht, dhe kjo me Anxhelin është vërtet shumë e këndshme. Në këngë ritmike që besoj do bëj buj tani. Çfarë materiale të tjera ke marr pjesë? Çfarë, do të thonë, ke marr pjesë videoklipe të tjera që the e numërove këtë të Anxhelës si videoklipin e radhës ku ti ishe shumë i kënaqur? Jo, duke parë edhe videoklipet më para punës më para të Anxhelës, sigurisht shumë të lezetshme, shumë të bukura, kanë arritur sukses dhe shpresoj që edhe ky të jetë një ndërtopun me këtë këngë, besoj se do ja rishë. Ai jemi origjin. Nga Vlora. Nga Vlora. Po. Mi e kanë çëm, kështu se si flet, ha? Po si? Si ishte udhëtimi ime? Me djalin. Shumë i këndshëm. Unë kisha frikë se zakonisht kur janë makinat kaq të hapura jam edhe çik frikacake nga shpejtësia, gjithsesi ishte shumë bukur. Edhe falenderojmë edhe atë zotin që na dha këtë makinë kaq të bukur që është aty. Super. Po lere mos e zem, nuk do. Jo, në fakt, sa e shikon makinën, është ullurim. Kështë themin e ullurim. Do me thënë, ty të pëlqenë, po s'do t'a kisha kur një makinë t'ilë, do doja t'a kisha. Jo, unë do doja, po jam shumë frikacake. Unë s'ka më kipë pare për atë. E do dhe të rria ty, më s'ka përdore shvare. Mirë, Anxhela, Vera vjen me këtë videoklip, pas ta gjdona... Dërse këtë punketin. Pastaj ndoshta me projektet e reja nga shtatori. Mirë, tani unë që t'i sqaroj të gjithë publikun e gjërë që është duke na ndjekur, këta të dy i kam filluar t'i ndjek me shpresën që të bëjmë një backstage për të qënë, se në fakt ky nuk është një backstage për të qënë nga ana ime, duhet ta justifikoj këtë pjesë. E kemi nisur që tek rreth lotullimi i Kamzës, që quhet tek Casa Italia ose tek e thënë më saktë tek pallatet Hawaii dhe shpresuam që do të kryenim gjërimet aty tek backstage-i dhe unë do bëj intervistat dhe do gjen shtëpi. Jo, ne jemi duke shkuar në Durrës. Ec ndalo. Dëgjoj ta sa na prit në filan vend se do vim atje të ndalojmë aty të bëjmë intervistën aty. Okej. Shkoja unë tek ajo. Dëgjoj do kthesh mbrapa sepse nuk dëgjoj të qetë uja. Pra ky është ndalimi i katërt për mua për të mbritur për të bërë këtë intervistën që ju duket kështu u kput kjo. Ti të paktën mbarove, po ne na presin edhe shumë ndalesa të tjera të këtij tipi. E pra ma shpjego pak tani çfarë pret videoklipin akoma. Do shkoni në Durrës? Faktikisht tani po xhirojmë pjesën e rrugës që unë dhe Igli shkojmë për në kampingun që pason në skenën e mëvonshme.
Dhe gradualisht gjatë rrugës ndodhin gjithmonë xhirime. Kështu që gjithmonë detyrohemi të kthehemi dhe të vërtitemi rreth rrotullimit. Dgjoj, Iglesia, jam kurioze. Ore, kur ta joni që do marrësh pjesë video klipi Anxhelës, ç'a mendovet? Ç'a mendova? Mendova direkt në një gjë, nuk e di, në një gjë të veçantë, si gjithmonë si punët e më pas me Anxhelës, por që ishte entuziast. Dhe deri tani me fjalë ka shkuar shumë mirë. Po, ishte kusht kjo që duhet të dinte modeli, do imazhi i videoklipit duhet të dinte edhe ti jep të makinë. Të kishim haruar ta përmendim, por shqyqyqen në rastisi që dinte. Tamam, shqyqyqen në rastisi. Shqyqyqi rastisi që është edhe një makinë e bukur pak, në kupton? Mirë, mirë, më kënaqet të bëj këtë. Po, këndshëm, këndshëm. Mirë, dhe ku shkoni ju në këtë udhëtimin si dy të dashuruar? Neve do shkojmë për camping, po unë nuk e di që këtë më dredhi, akoma. Se ke sa më mirë. Unë do të vëjtë të vdekur pas taj. E di, së shë bukur kur dredhja. Mirë, nese. Mirë, okej, okay. Faleminderit shumë, ishte një kënaqësi që punova me ty Anxhela edhe një tjetër herë dhe më doli shkuma, ke fundi kurrizit djerë sa më kullon këtë poshtë. Jam shumë e lumtur që ju do vazhdoni në këtë vapë dhe do kulloni, jo ky zi, po ti. Unë njerë me këtë paruken. E dhe rrëve të vuajni sa më shumë. Për të paruken ku e gjithë dhe... Jo në peci dhe këtë. Dhe me thënë, në detaja i ka kuruar komplet gjithë. Në total, aksesor gjithë shka. Po, vetëm këtë pamje kjetë në videoklipat. Por mos harojmë edhe se unë nuk rritët përpërshëndet Urejlën. Urejla e veriton. L'Oreal Makeup Artist, the best makeup artist in Albania and Europe. Në fakt është të paktën për Elën që e kam rastisur të atakoj në dy videoklipe që ka bërë Anxhela. Më ka lënë me të vërtet përshtypje shumë të mira, sepse është një vajzë që e ndjeke dhe gjatë videoklipit gjithandej. Duhet i përgëzojmë vajzat e diem që bëjmë punë tillë, sepse me thënë të drejtën nuk është e lehtë fare. Me vërtet, shumë e vërtet. Mirë, dhe gjitha kjo që dali kjo shtriga, kështu si e bukur. Shumë mirë, mirë, vazhdoni, jam shumë e nevrikosur me ty, prandaj. Megjithëse fajin smaket tima ka Bledi, i BBF-s dhe Landa, që po më rria ty mrapa dhe më thot, mbaro, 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 se kemi qërimet të tira, mbaro. Mërë pafshim, ja ka lëfë sa më bukur. Ishte kënaqësi shumë e madhe edhe për ne që në intervistove dhe sigurisht që e gjithë për në para. Lërë, do më thot, lërë, do më thot, në listën e të gjithve. Fantashe se ne nuk vdesemi njerëzit që jemi shoqës, e di, ne kupton. Po unë mendoj që ta bëjmë kështu. Dgjoj, më than, kur mora vesh që do gjëroja një tjetër videoklip të Anxhelës, po me këto s'ke punë tjetër ti të bësh. Gjirosh gjithë backstage-et e videoklipeve të Anxhelës, por nëse bën punë të bukura dhe je artist i vërtet, unë mendoj që për te shakave të gjithë meritojnë promovim për punën e tyre dhe unë përpiqem që ta bëj këtë gjë. Sepse për këngëtare si Anxhela që janë të pak, ta e meritojnë promovimin. Këtu e kisha fjallën. Faleminderit shumë, puna mbar. Faleminderit shumë edhe ti. Jesus, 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 Jes